Përshëndetje. Unë jam arsimtari Valdin Faldiu. Sot do të zhvillojmë një simsimore thjeshtimi I shprehjeve racionale. Thjeshtimi I shprehjeve racionale. Le të jem p, q, r, s dhe t, polinomet ndryshme nga 0. Herë si polinomeve p, q, ku q-ja është ndryshme nga 0, quhet thyes e përgjithshme algebrike dhe shënohet me p, q. Veprimet me thyesat përgjithshme algebrike. Veprimi I parë është p thy për q, që është e barabartë me p herë t thy për q herë t, ku q dhe t janë të ndryshme nga 0. Vlera e thyesës nuk ndryshon nëse numëruesi dhe emëruesi shumëzohen me të njëjtin polinom të ndryshëm nga 0. Vetja e dytë, p thy për q, është e barabartë me p pjestu me t, thy për q pjestu me t, ku q dhe t janë të ndryshme nga 0. Vlera e thyesës nuk ndryshon nëse numëruesi dhe emëruesi pjestohen me të njëjtin polinom të ndryshëm nga 0. Vetja 3, p thy për r plus minus q thy për r, është e barabartë me së pori, gjojmë emëruesin e përbashkët të rërës, që është r-ja, ndërsa tek numëruesi kemi p plus minus q thy për r, ku r-ja është të ndryshme nga 0. Tek shuma ose zbritja e dy thyesave me emërues të njëjtë, numëruesit e dhën zbriten ose mblidhen, kurse emëruesi mbetet I njëjtë. Vetja e katërt, p thy për q, herë r thy për s, është e barabartë me p herë r thy për q herë s, ku q dhe s janë të ndryshme nga 0. Tek prodhimi I thyesave, numëruesit dhe emëruesit e dhën shumëzohen. Te vetja e pestë, p thy për q, pjestu me r thy për s, është e barabartë me. Pra pjestimin e kthejmë në shumëzim. P thy për q herë s thy për r, ku q, s, r janë të ndryshme nga 0. Herë si dy thyesave është I barabartë me prodhimin e thyesës së parë me vlerën reciproke të thyesës së dytë. Shembulli 1. Të thjeshtohen thyesat. Morim thyesën e parë 7 oc thy për 14 on 3 bc. Së pari, 7 ocën e zbërthejmë si 7 herë o herë c, pashtu dhe 14 on 3 bc e zbërthejmë si 2 herë 4, që është 14, o herë o në 4 është on 3, b herë c. Thjeshtojmë, 7 me 7, on me on, cën me cën, dhe mbetet, ne thy për 2 2 on 4 b. Kalojmë të këthysa e dytë. 6 o b në 4 p në të tretën, thy për 21 o b p në 4. Pra, zbërthejmë 6 o b në 4 p në të tretën si 2 herë 3, herë o, b në 4 e zbërthejmë si b herë b, p në të tretën e zbërthejmë si p herë p në 4, dërsa 21 o b p në 4 e zbërthejmë si 3 herë 7, që është 21, o b p në 4. Thjeshtojmë 3 me 3, on me o, b me b, si dhe p në 4 me p në 4, dhe mbetë 2 b p, thy për 7. Shembulli 2. Të thjeshtohen thyesat. Morim thyesën, klopa o minus b herë y plus 2 krejt në 4 thy për 4 o minus b krejt në 4 herë y plus 2 krejt në 4. Mundohemi ta zbërthejmë. O minus b nuk mund të zbërthejet, y plus 2 në 4 nuk e zbërthejmë, mirë po 4 o minus b në 4 është si 4 o minus b, ndërsa y në 4 y plus 2 krejt në 4
thjeshtohet y plus 2 krejt në 4 me y plus 2 krejt në 4 ur, si dhe a minus b me a minus b, që ka mbetet? Lartë mbetet vetëm numrin ne, ndërsa poshtë kemi 4 a minus b. Kalojmë tek thyse e dytë. X, o plus 2 y, thyë për 2 a në 4 ur plus 4 a y. Nalt, të mund tek numrusi nuk kemi qka të zbërthejmë, dërsa tek emrusi, djerim një 2ob para klapës, pro kemi 2o si faktor, 2o, o plus 2y, o plus 2y thjeshtohet me o plus 2y, dhe mbetet x, ty për 2o. Dhe ty shtëpije, pro keni dhe ty në por, xy në 4 ur, x plus 1 krejt në 4 ur, si dhe 6xy në 4 ur, hopim klopën x 4 ur plus 2x plus 1, thyse e por, dërsa thyse në 2 dhe të shtëpje, për xy, hopim klopën y plus 1 krejt në 4 ur, thyë për 10x në 4 ur y, hopim klopën y në 4 ur plus 2y plus 1. Mirë bafshim dhe nësë, shime në njësi në radhës mësimore.